Në të gjithë vendin sot ka përfunduar mësimi i shkollave nëntëvjeçare dhe gjimnazeve. Një vit ky jo si të gjithë të tjerët dhe relativisht i vështirë. Këto vështirësi erdhen për shkak të COVID-19 që mbylli një pjesë të madhe të shkollave dhe universiteteve. Kështu datat e qershor nuk përkon vetëm me fundin e mbylljeve të dyerve të shkollave, por edhe me fundin e një morie vështirësish që nxënësit dhe studentët hasën këtë vit akademik. Edhe ata vetë e pohojnë që ky ishte një vit me sfida dhe shpresojnë që ai i ardhshëm të jetë më i mirë. Si ishte ky vit që lat pas? Më i mirë më duk. Në krahasim me vitet e tjera, duke qenë se që edhe pandemia ishte pak më e vështirë? Po, pak më e vështirë, se që edhe online. Dhe doni që vitet tjetër të jetë si ky tani? Jo. Po, di ndryshim të madh që online ja ishte kështu dhe nuk është se kishim shumë njohuri ajo sa duhet kishim për klasën që kemi ne. Ne jemi klasë 6 për klasë 7 dhe duhet kishim më shumë njohuri se ajo sa kemi ne. Unë jam vit parë në universitet dhe ka qenë goxha e vështirë. Duhet të shumë vullnet që të arrijë ato që prisi apo atë nivel që ke qenë më parë. Vitin që vjen, prisni të jetë më i mirë se kush që shkoi apo i njëjtë? Besoj se do jetë më mirë, duke parë situatën e pandemisë, besoj se do hapet shkolla. Paktën bëhet alternuar seminarët me leksionet shkollë, besoj se do dalim më mirë. Mirë shkoj. Mësimi online, a ishte pak më vështirë? Vështirë, unë them drejtë, s'kam më fare, po mirë, përgjithësi mirë. Shpresoni që viti tjetër të jetë më mirë se kush është? Po, shpresoj shumë. Ishte ndryshe, shumë ndryshe. Keni kujtime më të mira apo më të këqija këtë vit se vitin? Më të këqija. Ky ka qenë pak i vështirë sepse ne nuk mund të mëshim më shumë sepse na mbaronte koha mësimit. Dhe pak mësime janë lënë për gjysëm. Pak i vështirë, por nga shilti ishte i alternuar dhe ishte pak më ndryshe. Çik i vështirë, po tamam. Një pjesë e mësimit të këtij viti që shkoi u krye me anë të alternimit, por edhe siç vetë nxënësit pohojnë, është e pamundur që ai të zëvendësoj frekuentimin e bankave të shkollës.